Berlusconi ka marrë vrullin e duhur në fushën e medjave dhe pas Tele Milanos, që më pas është riemëruar në kanalet 5, i ka shtuar dy rrjetet të tjera që ka përfituar, ka arritur pra tja, tja Italia 1 dhe Rete 4, po. Italia 1 dhe Rete 4 që ja ka marrë konkurencës Mondadori dhe Rusconi. Dhe shumë interesante ky hap. Si funksiononte në atë kohë pjesa e medjave? Atëre, normal që ishte monopol i televizionit shtetëror RAI. Por Berlusconi, pasi bleu shumë stacionet vogla lokale, organizoi një sistem transporti me fugona, makina, tren e tjerë tjerë, për të arritur të shpërndante videokaseta në gjitha stacionet televizive që kishte në pronësi, duke transmetuar përmbajtjet e këtyre videokasetave me pak minuta diferencë njëra nga tjetra dhe duke dhënë kështu iluzionin pra që televizionet e tij në të vërtetë ishin një kanal kombëtar. Dhe këtë gjë Berlusconi ka bërë deri në vitin 1985, kur ligjërisht qeveria e Kraksit atëre, shok i Berlusconit, mik i Berlusconit, miraton një dekret që i lejon tre rjetet e Berlusconit, pra tre rjetet Mediaset, i lejon pra të transmetojnë në shkallë kombëtare. Ky ka qenë suksesi i Berlusconit, por këtë sukses e ka arritur dhe falë mbështetjes së politikës, mbi gjitha, sidomos në vitet e para, kur Kraksi bëhet fjalë këtu për vitet 90, atëherë ishte sekretar i Partisë Socialiste Italiane, arriti dhe në mënyrë këtu mund të flasim edhe për korrupsion, sepse kur është miratuar ligj që mund të themi atë persona mami, Berlusconi ka garantuar Bettino Craxit 23 miliard lireta, shifër mara mëndse dhe sot, cash, do me thënë, anero, si gjithon Itali, në të zezë. Dhe kjo ka shkaktuar në atë kohë një krizë politike që të çoi në një sër dorëheqjes të ministrave të qeverisë të atëshme, duke përfshirë në atë kohë dhe ministrin e arsimit që ishte presidenti aktual pra i Republikës Italiane Sergio Mattarella.